Ermal, të përshëndes, cilat janë detajet nga dalja e sot me para gjykatës së posaçme të Jorgo Gorës? Elisa, seanca e parashikuar në orën 11:30 minuta ka nisur me disa minuta vonesë, menjëherë më pas generaliteteve të personave të arrestuar, pra dhënies së generaliteteve përballë gjykatës, përfshi kryetarin e bashkisë Jorgo Gorën dhe dy personave të tjerë të arrestuar, ndër të cilëve është lëshuar masa e arrestit shtëpiak. Seanca është ndërprerë sërish për rreth 50 minuta, ku ka qenë një nga avokatët e personave të arrestuar, Bilbil Alia, i cili ka kërkuar kohë gjykatës të njihet me dosjen e prokurisë së posaçme në dëm të klientit të tij. Dhe menjëherë pas, po themi, përfundimit të kohës, prej pak minutash ka rinisur edhe një seanca për vlefsimin e masës sigurisë të dhënë në mungesë për Jorgo Gorën, i dyshuar me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe dy personave të tjerë për shpërdorim të detyrës dhe falsifikim të dokumentave. Ashtu siç e kemi raportuar edhe më herët, Jorgo Goro është arrestuar me urdhër të prokurorit të posaçëm Olis Dado, ku ky i fundit e dyshon atë për shpërdorim të detyrës në lidhje me një sipërfaqe prone prej 5512 metra katror që ndodhet në fshatin Gjilek të Himarës, ku dyshimet janë se Jorgo Goro të mos ketë kryer verifikime në konform ligjit, por ka kryer shkelje të ligjit dhe ka marrë për të mirë qenë ato dokumente që janë dorëzuar nga një shtetas i cili tashmë është padhur në kërkim. Nga ana tjetër, edhe për një rast tjetër, Goro dyshohet se ka shpërdoruar detyrën në lidhje me një sipërfaqe toke prej 5080 metra katrore, dhe kjo e ndodhur në fshatin Gjilek, ku dyshimet janë se sipërfaqja e pronës të ketë qenë sipërfaqe shtetërore, por është mbi vendosur me argumentin se ajo ka qenë se i përkiste një tjetër personi. Por gjitha këto janë dyshimet e prokurisë të posaçme, që Jorgo Goro është arrestuar me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Nga ana tjetër, ky i fundit gjatë marrjes së pyetje në kohën kur ka qenë i lirë, po themi, kur ai jepte sqarime cilësinë e personit ndaj të cilit zhvilloheshin hetime, po në cilësinë e personit që kishte djeni, ka mohuar që të ketë patur, po themi, djeni për këto akuza për cilën pretendon prokuroria, me pretendimin se Goro në cilësinë e kryetarit të bashkisë Himarës vetëm ka kryer firmosje të shkresave dhe gjithçka ka qenë në dorë të institucioneve në varësi të bashkisë që ai drejtonte apo edhe të institucioneve siç janë ZVRP-ja e Vlorës në atë kohë, pra në vitin 2019. Në fund të prokuroria posaçme, të dyja sipërfaqet e tokës me sipërfaqe totale rreth 10.000 metra katror toki janë dhënë investitorit strategjik Artan Gaçi.